Një ri nga Kurbini ka rënë në prangat e policisë pasi ka shantazhuar me publikimin e fotove intime një 48 vjeçare në këmbim të 2000 eurove. Policia bëri të ditur se ka prangosur shtetasin G. Shkurti 29 vjeç. Ky fundit është denoncuar në polici nga shtetasia DP 48 vjeçe. Ajo ka rëfyer se Shkurti e ka kërcënuar me foto intime dhe me qëllim që mos i publikonte në rrjetet sociale i ka kërkuar fillimisht 1150 euro, por i riu nuk është mjaftuar me kaq. Ai ka vijuar shantazhet ndaj gruas, duke tentuar t'i marrë asaj një shumë tjetër prej 2000 eurosh, por DP nuk ka pranuar ta paguajë shumën në fjalë dhe ka bërë denoncim në polici. Blut u vënë menjëherë në lëvizje dhe arrestuan 29 vjeçarin, i cili do të përballet me akuzën e shtrëngimit me anë të dhunës ose kanosje për dhënje pasurie. Policia po vjen hetimet në lidhje me rastin në fjalë për të mësuar më tepër detaje.